Me ça TikTok kam hyrë me të madh, me të madh. E ke në live s'kap. E kam lidhe po s'kap mirë më burr. Ti e le për ndarkë, vëlla. Po jo, bos, jo, unë kam vetëm vilën, nuk kam rrët. Kam vilën e Gretën. Na jep, na jep numrin e kësaj vilës. Nuk e jap numrin e kësaj vilës, vllai. Prit maroj punë herë vet, ti iki herë vet, o Alkeo. Ti iki herë vet, rria 2 ditë, se e kam rezervu vet der pas nesër. Der të martën. Të rri vetja 2 ditë edhe pastaj shohim e bëjmë. Për tu, ha. Çka kishe bërë? Theshe me të dil çfarë, hajde kneti, dil kneti. Se të ka rezervuar, ta rregullojmë dil këtu. Tore. O fisnik! Është Që mos Ti, ha, unë të çfarë ka. Are përdore pse ka turp këto veç po nuk ngjun kari, nuk rri njëri live. Po je e Grecë. Greca është në Green de Tirana. Po mos ma ço live-in er kar, se ta qiva të gentin mungoj. Ku është? Hidhu erë me kokë, po ja ku është pishina. Bravo, komentuesat e mirë. Shiko ja. Na. Ha, ha, ha. Ha, është fiks për vera jo, mos i qini rob, të qifsha Green Kosin, të qifsha Crystal Palace-in. Qa të bërë? Ore, ke marrë vash se borxh, ore kara, akoma jeni në 2001 ju se i qitë rob. A keni marrë veshë qa bëhet në për TikTok se i qitë motrën? A shifni apo nuk shifni? Qa varë se borxh, unë s'po di kujt me bë dhuratë tash. Ti thu varë se borxh. Aty tregoj biletën që e kam prej për ngusht për Sardenja. Ato a tregoj. O borxhi dhe jeta. A shifni o qa bëhet apo jo? Të bë nga 1200 euro për orë. O vlla, sa lek merr në TikTok thot. 50. Boti me varë se falso. E ta qifsha motrën tate jo. E ta qifsha racën jo. E ta qifsha racën jo. Kush merr vesh nga varëset? A është falso kjo? Kush merr vesh? Në anën tjetër rrencit. Kush merr vesh nga varëset? A është falso kjo? Nëse është kjo falso, ma sillni argjendarin më të fortë që keni. Po që kjo falso, unë do dal këtu. Se tash t'ju shpjegoj gjë që ta keni më parasysh. Këtej është pamje nga Tirana, këtej është pamje nga Durrësi. E varikari, ku është Durrësi? Po pra, këtej është pamje nga Durrësi. Këtej është pamje, këtu është Durrësi, a e shikoni? Tirana. AKB Store. Ja qifsha familjen. Ja qifsha familjen kush e ka AKB Store. Se jeni kare, ja tha që s'më besojnë më, budall. Ma rob shtëpia s'më besojnë më, qia rob. Se menoj me vërtet. Ore ju keni drejt. Jam shumë dakord që ju keni drejt. Nuk është se lek, po qa se lek, t'jell se i qit motrën. Do ta reklamoj unë kët, po ja, të rri sot edhe nesër, vet pas nesër. Sytet e Klevjës, po nuk janë të Klevjës, por se i qit rob. Janë Cartier se i qit motrën. Po mirë, okej, në rregull, dakord. Se ju ore mos më besoni herokara se atë thashë s'më beson më njeri i qifsha motrën, si falso si origjinale. Ore nuk është më ai Greca nga Lushnja se i keni qi robtër. Nga Lushnja është, po s'është më ai i pari që s'ka pas bukë me hangër. Po kjo. Na zbërthesh më taj. Okej. Po kjo varshtja, ku ju, kjo ora, ju që merrni vesh nga ora, ç'a është? Ha? A është fake edhe kjo? Ju që merrni vesh nga ora. Ju që merrni vesh nga ora, a është fake edhe kjo? Hare më thoni herë, a është fake? Po, sheiku Durrësit! Se s'beson ti sheiku, a va, se po na qia rob do të me shku palestër me bë stërvitje veç për qafën, se s'ngrim do të varsën. Me bë, ty ere, Genti, ta qiva motrën, rri mirë, rob qirë, mos dil aty si pjellë robsh, tu sha polica, se ti qiva rob. Sa për respekt, se me që më hyri shok këtu që është polic. O Klea, ku je me ta hënë kësha gojet. Me që hyri shok këtu që është polic, e ty Genti, ta qifsha motrën pjellë. Dil shaj edhe policën do të qi rob, do të nxjerr gra, kalamaj, mam, bab, ça të kesh. Do t'i qi motrën, do t'i nxjerr këtu në internet gjithë. E hajde thuj pastaj mzorri motrën në internet. Rob qim, kishe nxjerr te protesta ti atje kështu. Ja ky, pjellë robsh. Se, o vllai, ti që hyre mos me ta përmend emrin. Respekte, po ma le mu këtë Gentin, ma le, ma le t'ja qirë familjen pjellë. Ma le t'ja qirë robt i Gentit, që nxjerr ato polica si pjellë robsh aty si varikaris. Po ju er polica i qifsha robt, ai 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 ja keni ndaj çik sedër, po lere njëri punën i qifsha motrën e thuaj atij Gentit qifsha rob, sa lek merrni rrogë muj? A merrni 1000 euro, sa merrni? A kam ndaj polic këtu, a merrni a merrni 1000 euro mor bu? 1200, 800, sa merrni? Rob shtëpie i vit ja paguaj unë rrogën, veç dile thuaj ti ti qiva rob, thuaj unë jam polic. Rob qim. Jo i vit, jo i vit sa paguaj unë, e i vit ta paguaj, i vit. 12.000 janë, vaj. Sa? 12.000. Çes varzën për policin. A kur u bërë dhe ti i famshëm thot njëri nga TQM, o nga TQM-ja, nga TQR-ja, nga TQF-ja. Jam bë, a jam bë, a je këtu tu pa mu. Rob shtëpie çoja live-in motrës, i vdekt familja Renci, çoja live-in motrës, po nuk tha e di se këtu jam. Çoja, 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 çoja se po të pres. Çoja live-in motrës o kar, hajde shif Grecën, po nuk tha këtu jam. Urdhëro Luli. Po Luli alo. Pse ke bë tatuazh djallin? Se jam djall. E ja vetë të shoh, pa shoh po. po. Bravo, shi ça krimineli është, ky është një nga banditët më të mëdhenj që ka 6 vrasje deri tash. Më rob shtëpi, 6 vrasje ka. Ky është si ai Escobar, jo si e keni pa ato filmat është njëri. Është njëri, ato ua tregoj herë. A do t'i përshëndesësh herë këto? Fare? S'do me dal hiç? Po pra si gjaj. Sonia me datë 30, i seksuës është i gjaj. Keni sot. Ha, po ne. Pa tjetër. Ha, Po, fi, në kene edhe. Allah kene edhe. Me varse të Amari. Qa është Amari? Qa është Amari o kara? Varsja nga KB Store, eç me çat karin, tha nuk besojnë rob qirat are, thonë se ke ble. O ja u qifsha motrën, keni drejt ju er kara Sa se po varsja i bë pronarit AKB Store makinave. Po ti merr vesh na Florit, me rob shtëpie, tregoj a është Flori ajo, ama. 100% Flori me bu. O kara, nuk jam më ai, o rrota kari se i kam qiro, te Alex Visha bëm shaher, ça na ke bë? Sa besojnë me njerëzit, o zio. O çuna, pash familjen, kush është njëri që merr vesh në Florid? Kush është njëri që merr vesh në Florid? A është fake, a është origjinale? Vetë shikojeni. Kush është një që merr vesh? Ngjoni çik, ngjon, ngjoni pak, veç ngjoni me vëmendje. Shikoni tash këtu, shif. Shif. Ngjo zhurmën. Ku bëjnë vesh? Ngjo tash këtu. Jo. Jo, është në atë. Ngjoni tash këtu. Jo, po ki ki Jo, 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 rritë të tregoj pak. Jo, Jo, e ki këtu të dhomën. E di ku e ka, e di mor zemra, e di, ngjoj çik. Tregoj ta shoh. Po kjo është fake? Kot për muhabet. Ju që merrni vesh, kjo është fake. Nga mrapa aty. Ha? Ju që merrni vesh, është fake. Aty ma, aty. Rri sekond. A duket mirë këtu te kamera? Aty ma, e ke fiks. Ju që merrni vesh. Jo, se u bë pis, po tregoj se. Ha? Kjo është origjinale. Ha pra, po kjo? Po kjo, s'është origjinale kjo? Ja qifsha robt rrencit nëse s'është origjinale. Levëm si e për në qikë, duhet që apo. Po më vjen inati i qifsha robt, se herë që bleu më çajnë kari s'besojnë. E prandaj bleja ka bën, ose më çani karin ju të pagu lek. Na 4-15 mijë euro, e të rruna rrujt karin, jo, jo, e ke origjinali ose ke origjinali. Ikere ble 30 euro atje, plasi kari. Mu ju i soj do thoni prapë. Aho, sa e ke ble, sa se ke ble. Njeri vllai që merr vesh në Florid, e di sa le e kam ble. Tash e keni bezdi ti edhe me herë që atje lart në pishinë. Nga atje, ti edhe me herë te pishina. Ha? Më plasi kari mu. Po ça ke, le të vritem më burrë. Po hare, po ça ke? Po do hidhem kam, ja kam qira. Hidhem nga këtu po, dhe Jo, jo, duke nga shpi. te lart, nga te lart. Jo, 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 gre. Hare, a ka spital afër, sa sa afër është spitali? Është një 15 15 km. Se unë jam, unë jam i drejtë i shifsha robt. Varë se është origjinale. Sy, kjo ora është origjinale, kurse syzet janë nuk janë varikarin, po pak varikarin. Nuk janë shumë. 70.000 lekë. Ke për tip varikaristash. Si që O Marinela, qa ke se ta Marilenova fisin ti shiva rob. Kush është ai që erdhi? O, Ti ka na, na, na erdhi punëtori çuna. Na erdhi, na erdhi ky shoku jon. E kena kështu. Le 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 duket i çik. Shi si na vjen. Shi. Shive, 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 shi kush erdhi. Shi kush erdhi. O vllai, si kalove? A je motorristi? Keni porosit shumë? Keni porosit mangë? Ky që ta merrni vesh ju, ky që ta merrni vesh ju, ky është krenari, krenari është ai kasetafonave në astir dhe Floes, a e keni pa ndonjëherë? Më i forti, më i forti sot për sot për kasetafona që ta dini. Tash i do me të bëj pyetje se të bëre çik kështu. Kam bë be në familje ku të dush. Ti s'di gjë, veç shife pak të. Shifte kamera, shifte kamera, mos shife. Shife, nëse është paso, të vdek çka ke për zemër po rrejte, veç shikoje. Po më vdek çka kam për zemër që të kjo famë. A jeni dakord? e? Po s'më besojnë, më kanë qa kari se ja qiva roptu e vrava vetën ja qiva. Mirë po, ku i shanti? Po s'më besojnë e rrotat e karit, keq me ble, keq me ble, Ata janë ndacak më zemë, janë ndacak. Po jore, po besoni pra o kara. Shko me shko me pak shalqin, çaj ke këtu? Shalqi, ja qive ro, prisë po flas me varë se këtë thot merr shalqi. Po mi Allah, pse nuk ha shalqin ti me varse? Leza am ne për atë. Fiq, fiq, bio. Biu, kena fiq biu. Bio ka tuni. Ah, burr. po. Ha do pak sa. Po të qifsha rob që ata i prishëm. Qifsha. Mallkune, ka mallkune një aty. Ku zolli pitën e? O ta qifsha mo. Që par dje që ka po. Qa ke marrë? Qa ke ble? Buk mora, po mora. Që ja jepa nuk ka lezet mu me buk me salciçe i qifsha rob 14.000 euro varë se Ja ku ke picën aty më e mira në Tiranë vëlla, na. Këtu o këtu, na. Ja, ky është pronari i pizzerisë, që ta dini o pronari. Sot është pronar, jo, po. Kush e ka këtë? E ka tjetër që është ri. Po leje tash i se pronari e po leje ça bën reklam ti. Po je pronari o e ke shok pronari? E kemi shok, po. Ah, po ti pronari, si e ka kjo Vezuvio, o pronari Vezuvios. Respekte vllai. A mori lek për pica ti? Jo, jo. Ha? Rob shtëpi e picat më të mira e ke. Më të mirat në, në Tiranë. Po, vani kanë kanë në ndje. Po e pate pru pa lek, po e pate pru me lek si ana i farë picash. Pa lek. Rob shtëpi më të mirat i ke në Tiranë Vezuvio. Ani pini dhe këndoni Sa të jetë Alam? O, arë burë, e më zotni përmendi si në rëpë. Që kishe bërë? Si bodyguardi. Bodyguardi, thot. Bodyguardi. Mos u do. Ma, ma. A vdes si këtu? U do, vdesët, maksimumin tonë. Tek për zot. Punë është gabishe gjë. Jo, por se hudha, hudha se Jo, jo. Me kom? Jo. Hudha mu me kom. A i vështirë? Me kom? Me këm. Sa të ham buk? Hajde, hajde, Po hajde. jo, më pas nuk shon të deri. O ignorantë. Nuk është shoferta? O Greca. O, ti shumë zonë. O Greca. Jo, jo. O, çun, hajde. Hajde, bra. Se të gabishe. Hajde, së prite. Do të cek në burë. A tek të bu? Sa metra është kjo pishina? 1.70 deri këtu. A cek në piqëron tani, mërë burë. Qa quhet ky veri këtu që duket këto e shifsha rob? Pra tym zënu. Si ka mundësi që duket edhe Durrësi edhe Tirana? Ej. Kush ma çon live-in? Kush ma çon live-in? Anulloje pak. Pete, e ka. Iku, iku vetë. Hajde. të idhe, që atë ti e shnosh në zhytër kollaj. Jo, e, Me rob shtëpie ti e Më është sa të buk. shnosh. Po të idhe. Për kokë në. Hajde, hajde ti e shnosh në zhytër kollaj. Po fol do ma nalt, fol nuk nuk pret më mirë. Po më se do Shia rob, si ka mundësi që s'mbesojnë mu këto për varëse më? Ka Shia rob. Si ka mundësi që s'besoni për varëse më? Po i shifsha rob, te bleva vesh për medal, medal ku me tall pak kari. S'besoni ju. Është me fytyrë burr të na qile belan. Kush jeti më i kur? Ha më i plotqire. Hey, go out moj rob. O Milana, jo ti jo, hajde veç. A. Ku je? A je shqiptare? Po. Po ta e kësha goje sa e mirë qeke. Mm. Ku jeton ti? Kosovar, që Jo, është shqiptare më duket. Kosovar. Apo e huj. Hello, Hello. a je shqiptare ajo? Po. Po, oh, you, you London. Yes, yes. Where are you from, Sunshine? Shqiptare që e kam Po mërbu. jo më qa shqiptare. Me rob shtëpia Ajo shqiptare. serbe. Je shqiptare Të fole. më doli tabela më vë. Tabeli duhanit. E jotja e imja. E imja. Pse, a pi duhan ti? Jo. Po sa e mirë që e ke, shi dashka me loze, dashka lek do, sa vdek. Sa lek, Sa do të bie? Gjo pak, gjo. Sa lek do, sa lek pretendon me bë, veç mos ma çoj lojën ti nis lek direkt. Sa lek do? S'dua si lek. Pa ha tash më thuj sa lek bën kur e hapi loj, dy loj se. Më thuj sa lek do. Varet, varet. Sa bën? 20, 30, 50, sa? Po, 20, 30, 100, varet. Ço PayPalin, ço mos ma çoj lojën. Ço PayPalin, ti ç- ti çoj 50 euro, zere se lozëm. Thjesht thuj këty faleminderit, thuj ju hëngsha zemrën. Oh, thank you, je shumë i mirë. I love you, thuj. Ta Dy. A shitet vila? Nuk shitet vila vlla ta. O kara, më besoni se ja u qiva rob, të rob qira. Pjellë robsha, më besoni. E, Kreca, janë të me i thonë hape lojën. Ta, nuk gjujnë ato tuj se janë pikë të hallit, më ti janë janë hallexhi. Ja, është, është më thonë dikush, më tha hape Pa, lojën. Me rob shtëpie nuk janë gjithë si unë më tash me fshia, hape lojën, po i more 5000 fikun të fal ç'a dush, hape lojën. Hape. Pa ke e ke ngjante to kara që do të çojnë zemër thonë prano follow-un Milana të lutem. Ç'ma? Na më ti. Hajde, ecim, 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 ecim. O zio, a man, o ej, po ama se s'na le Aleksi me lyp me o ti Milana, me rob shtëpie na bën llafe me na pa tu lujt. Ka thënë, ç'a doni me lujt po 2000 euro ditë e keni, ka thënë mos ju shoh më tu lyp asnjëri, na ju shoh e mi. E na vjen zori qifsha, ro, me ulë reputacionin lyp TikToku. Ta hën kësha gojën sa i mirë. Oh, ja, her dysh ky. Kush është ky karrier? Nuk e di. Ha? Her dysh ky. Shia ro 5 5000 lekë në her dysh. Po. U ta hën kësha gojën. Sa vjeç je o Milan? Jam i madh. Sa vjeç je ti? Si je i madh? Më i madh se unë si jeti, 31 jam. 40 vjet. Edhe në 31 jam. Beto, unë i bëj ngusht. Unë i ban mars jam po 31, 31 jam. O, që e ka më e madhe. Sa do dashuria nuk një më. Ha? Kaloje. Dashuria nuk një më. Sa e mirë qenë ka pjellja sëmës, marova fare. Kurri me shtëpi fytin. Po rrinë në Angli, thot, Se për kohë për karin më të Ku jeton ti Kreca? në Tiranë. A jeto ardhë Tiranë e herë? Si, qa, qa do, a do të paguj biletën unë? E, gjo tashi, me rob shtëpie nuk jam të drejt, po të drejta për kokë të familjes. Kam bëj bilet për Sardenja ngusht. Me me vi. Po, a do vish me mu 5 ditë? Se është tu ma bën njëri dhurat biletën 5000 euro çift për 5 ditë, një nga bosat Ku, në Itali? në Sardenja, e di ku është Sardenja? Itali. Bravo. Një nga plazhet dhe një nga hotelet më shtrejta në Europë ku do shkosh të ma bë bosi dhuratë në Europë zhvije 5 ditë. A je tu ardhë me mu? Ikim. Hajde edhe ty. Ikim. Po a je tu tall karin a qa? Nuk ta karë, jo. Ja, ikim, ikim. Prish ka qef. A je tu ardhë në Shqipëri herë? Problem tuje. Të problem tuje. Ta paguj unë biletën. E dashura ke, po ç'ne kjo me keben se i shit e roptë e dashura kebes. E a shit familjen pjellë o ropqira. E dashura kebes, kjo lloj pilli me keben që kruhet kështu se i qit motrën. E dashura kebes, i qit rob. Mund të ketë tall, mund të ketë tall karin me keben kjo po nëpër internet, po jo da, jo dashura kebes. Se i qit familje. U ta hëngsha gojën, sa e mirë. A je lidhur ti o? Si e ke emrin? Milan, Milan, ça? Milana. Milana. Ke pasur pren. O, cit kardëri! O, Milan, a, a vjen a vjen herë në Shqipëri? A se mulem ka më Rrallë. Kur ke ardhur për herë të fundit? Nëntor më duket. A do vish tash? Kam tha me ardhë, po... Po ma pagu për bilet, po më pres të biletën vijën për ti. Betohu që vjen. Po vi, more, vi. Pasha Allah, unë kena agjenci biletash, ma, ma ça pasaport. Ça do? Ça? Më rob shtëpia hajde, marrim i B&B. Sa sa B&B, more, B&B thot. Do me thënë B&B, se më falë se më shpëtoj goja, e sa karë se jam mësu atëherë kur kam qenë pa lek. jam mësu që rrije kështu si hallexhi, jam bërë refleks e shit. Ai, ja ku e kena shtëpinë, a të pëlqen këtu me ardhë me nejt. Airbnb. A të pëlqen, po, a të po, pëlqen po. këtu me ardhë me nejt. Shumë bukur është. Për kokë familjes nuk të rrej. Tani. Po, po, shi ku je këtu, shi ku je që ta kuptosh. Këtu ke Dur, këtu ke Durrësin, këtu ke Tiranën. Me rob shpije, vim rrim këtu 5-6 ditë e ikim ku doj kari ti po mos më rrej, se po më rrejte jam tip rrët kari. Shi kapi 7000 pikë pillja sa mos e re. Si se më? Thash familjen kush ti ka gjujt 3000 pikë në dysh, ja, ky Armando Komaraku na Sarando qia rob. Armando ka gjujtë? O qia rob me gjujt Armando Komaraku që rri gjithë ditën të lyp për vete. I lyp atyre vjen të gjun ty. Çakari. Çuni tashës. A ja një flakën. Flakën kurse një flakën me di. Më rob shpia ka kurva. me kozakun. A ka kurva ça? Jo, më Ja, më grëmi. Ça, deputetë ça? Deputetë ato ka qenë sa. E pse bën kështu ti çfarë? Faleminderit për këtë. Ha? Pse bën kështu çfarë është kjo? Do na falni do të shkim më në. Çfarë është kjo që bëni kështu? Për çfarë bëni kështu? Kush? Si tha njëri kë, për këtë pla, për tashën është grua e mirë dhe ja bëri kështu, çfarë do të thënë? Si daja. Si daja që iku. O Milana. Armando Kumarako do me fut ndërtar. E ik marr kar thoj, gjuj i luathoj, hysh vetëm vetëm të thush përshëndetje dhe të futesh. Me hyn dritare ky me 5000 lekë që të ka gjujti 5 dollar. Ik marr kar thoj, na dhe 10000 lekë na bëj xhiro me varg saran. S'pas kam, s'pas kam lekë me vete. Da me hyn dritare. Pash familjen, a jam më pilli sa më si ka njoft në herë në histori TikTokut. Atë thash, ideja na, gjujti 5 dollar thot fut dritare, veç thyer me grecë, thot, se kam qef, veç me i pa varsën. O Rut Balliu! O kardër. O Milana. Po. A ta bëj pyetje? Amen. Fol. A e ke frikë karin? Jo. Sa të për i herë? Sa i për për? Për kare ke më të Qa kim të gjesh ashtu moj më gjesh. A ke frikë pidhin? Rob shpije, rob shpije, më duket se më ka bërë magji, ku shoh pilli i mrapa. Ka mal. Po rob. Armando, Armando na gjoni Luan Armando. A ke me rob shpije me gjujt, ja ku je këtu deklarat. Nëse Armando Komaraku gjun ty Luan, pash familjen jam çuni më rob shim Shqipërinë se s'ti çoj direkt 100 dollar. Kot për qef, për metal karit. Armando Komaraku me gjujt. Na gjoni Luan. Po qa thu me dali muj bashkë me tashin të kërku dulem me like, me like. Ha? Ecë me like. Luan, gjo këtu me ti drejq. Me gjujti Luana, di qa duhet me bë. Armando, bashkë me tashin që ta dish ti rrin rrin Sarand. O Armando, gjoj Luan edhe ta fut. Po gjo këtu, o kari Luanit, gjo tash këtu, se po flet profesor. Rrin Sarand, ka njësi ato ku kalon te shëtitorja ka një si tip kuadrati me çadër edhe pjekin kështu misra, gështenja, gjëra. Tashi, është sezoni dhe nuk rri shumë live ai. Me gjujti Luan, duhet me ne... Afro te kamera. Kush kamera? Afro te kamera, se do lëvizim anej. Ai qif sharaf, jo se kur jeni kërkime, por se na tre vrasje keni bë, se di ça ça keni bë, keni qiro. Ec, ma dil bravo. No, Armando, se jetëm nën me hup, tash. Pa jetë u tall Karin, a di ç'a bën Armando Komarakun, gjotë thot profesor Greca nga Lushnja. Punon atje te Misra, te Sy Live. Me gjujtë Luan tash duhet me kyç biznesin 10 ditë, me mbyll atë çadrën, me i vënë atë xhamin kështu lart dhe me lyp lule me tashën këtu 10 ditë rresht, me plotsu lekë Luanit tat. A jetë u tall Karin? A jetë u tall ka? U ta hën kësha pilli za i mirë që e ke. A e duro pillën llapën 45 minuta? Që e ka i mirë drejt që më dhimet më mu vjen, me mu me pas dashur këtë vjen gjynaf me qi. Si sa i mirë është. Me rob shtëpi, e di si je, me të pa ty kështu, për shembull, unë me pas, o, Ha, po, vazhdo. oh. Oh! Po, hajde gjash lumë. Oh! Ah. Ço erën kam. Çohen kom se çohen No, kom no, no. pamje nga më. Aman ço erë. Pash familjen ço erë, mos ma Ma pris. vonë, ma vonë, ma vonë, ka darka, po. Me isnave tash. Sa pilli që e kam mërë burr. E, me rob shtëpie o ti Milana, po ta them tamam, se unë jam i çik kështu. Jam zemër mirë, jam më vjen keq. Unë me të pas dashur të më vjen gjynaf me qi. Ja, do i çik zemër kamera. Ja, ja. Do madre. E, më vjen gjynaf mër burr, me rob shtëpie, shi sa e mirë është. Pse? Po më dhimesh mër të të pati, të, unë të të fut karin kështu bap ti të rëm. Oh, mu ma këput shpirti fare, ndaloj direkt, e mo i gjynaf. O jeta ime. Po. Qa kari jam i qala s'e më. Jam rrot kari fare. Mos Ej, kur, guxoj kur, njeri. Kur ta vi unë? Ha? aty? Kur, kur do vi unë? Do ma këtë Kur të doj kari ty? Kur të doj kari? Shpinë e ke nga unë, biletën e ke nga unë, ç'a të doj kari? Shifet e ke nga çu. Shpenzimet për të ngrënë, për të pirë, ngjo këtu, për të ngrënë, unë po të paguaj biletën shtëpi. Për të ngrënë, për të pirë, kam i pronar aty në Astir që ka gjysmën e gjysmën, ka pushtu gjysmën e Astirit, na ka çon kari, nuk kalojmë dot. Do të më dala mbrapa. Nëse ka gjysmën e Astirit pizzeri, markat peshku e ç'a dush ti aty, i kena të pagujtme. Tash i për tjerët, Kemi vit. Vila te vila, ku të doj rroshka ty. Kam dy Audi, një ta lej ty sa të rrish ti 5 ditë, 6 ditë, një e maj vet. Po nuk di Jo, më jo, ngra jo, se i- makinën. Nuk di më ngra makinën. Po teksa unë se i mirë që ke nuk di me gra makinën, Nuk di ta më ngra mësoj. makinën, ta marr një shoqen time me veti. A Beto, ta marr një ta marr një shoqen me pash veti? familjen, a jeto e marri shoqe me vete. Po të pyes ti, a bën? Po, po, si s'bën më ti? Si s'bën më? Du me të bëj pyetje tash, jam kurioz. Hmm. Për shembull, po ta marr si muhabet, mos ma merr për keq. Pagova unë S'ki internet. A do Alo. A jeto më gjuhë? Po, kush ka internet, a sa ka Greca internet, a sa kam unë? Qa the? Nuk kam unë internet, nuk kam unë. Për shembull, masi ne kena bë gjitha këto kur të vish ti në Shqipëri. Po. Që jetu nejte kështu për qep. A do qina ne apo jo? E mirë jam. U, u deksa u për ti moj. Sa më ra shtëpi çek. E di për çfarë, e di për çfarë, e, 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 gjoj. E di për çfarë pëlqeni ju gocat që rrini jashtë. Veç se je kështu ja ti, e di për çfarë du se unë s'du me nejt fare me goce, po ti çeke kështu e, e mirë. Bravo, transparente, je pa djallëzume, nuk mendon çfarë mendojnë njerëzit e kështu njërin tjetrën. Ma rob shtëpie. Unë nuk kam qef me çi, po veç për respekt. Veç se je gocë e mirë. Ma rob shtëpie, për zotin. Nuk knaq na notja aty. Veç se je, veç se je gocë e mirë, nuk të them jo, për kokë të robëve. Kjo ka dy kalamaj thot një. O, a, mos e lezo komentat. Mos lexoni komente, o çuna. Ka për të fik telefonin. Ha, fike, fike. Tashi, o Milana, a do më, a do më plotësosh i dëshirë? Unë nuk të njoh fare, po... Ah, okay, ha. Ku e hodhën aty? O dek, o sa e mirë që O sa e mirë që e kam harova fare për këtë. Ku ka, pse se kam pa më parë më vëlla? Qa O ka Greca, jap si foli që? pak, eh, foli pak shokët, mos me marr me komenta, të lutem. Jo, jo, nuk merren me me komente, nuk merren, jo, jam dakord. Ai nuk e di pse se këto këto shokët e mia as nuk dinë me lexua, se jo veç dinë me shkrep harp, kod, kod. Njerë, më i shumti në ato tre klas shkolla, se si ka të lexoj nuk e di. Tashi. Ah, çfarë ishte të A, thonë? a jetë ma bëj, a jetë ma bëj nder? Për Andrea. Mos, mos ma merr për keq, veç kështu se e, ka, e kam sigurisht se gjithë jetën e kam menu, po me këto, me këto në Shqipëri, me këto në Shqipëri nuk kam qef, unë se janë por dhe ma dhe janë kështu tha, thashë them e gjije, e unë nuk jam çun kështu që që shkoj me femra kot kot, tash po të kërkoj nder, që kur të shkosh me mu, mos u tall me mu, mos përfito që t'japun gjithçka time të farë trupi ti gjithë folësh nëpër internet, poshtë e lart, e para. Dhe e dyta, a do e marrësh atë shoqen ta bëjmë një herë treshë se kam qef. Unë ti dhe ajo. Me me që e ke shoqe. Do e marr shoqë me veti. Do e marr. Beto, beto. Betohem se do ta marr shoqë me veti. Okej, po ta bëj follow. Sa e mirë që e ke më vdeksha unë për ty o zot, ça lloj dashurie. A ku, a merresh me TikTok ti a çast kam pa kurrë. Po. Futem kështu për qef kanjëherë. Mos të haj kari më ngjo tash këtu, se unë kam qenë një lypsi më i vogël i TikTokut, jo më i madhi. Kam qenë një nga lypsat më të vegjël, domethënë, ai që lypja më pak se të gjithë. Po tash i kena i farë robin e një Alex, Alex Visha, a e ke ngju në herë? Po. Na, ky Alex Visha na ka bë jetën ferr, nuk na lë me lyp, më ka thënë, ç'a do me lyp, mos shoh me 2000 euro në ditë i keni na unë. E nuk Mirë ka. e nuk më lë me lyp më. Tashi, si reputacionin që rregullova reputacionin, a do më bësh një lloj nderi ti mu? Do të përmenja 2-3 euro pshima, unë ti mos u fut me live TikTok, me to mos taj kari më as për të lyp asnjë gjë. Sa lek do të bësh TikTok 50 euro, 100 euro, 100 euro në ditë do t'i çoj unë veç mos më rri me rob qirat më. Ja kam qira, derisa të vi në Shqipëri. Kur ti ikësh këtu? Po ta them unë për shembull, i pari fare është Shkebja. O Stazari! O Kardër! Mirë. Okej, me Keben do bëjmë marrëveshje kështu. Do t'jap 500 euro ose 1000 euro, sa do i kari ty vendose vet, edhe ti thush ikse të shiva rob zu me fut me live me ty. Tjetrën? Po, kaq, veç këtë, bëj këtë, të tjerët nuk i du më. Ta ha zemrën. Ika. Ku të ikën? Ku po ikën? Ika. Pse? Pse ika ja. Për Ah, se menova se u mërzite. Tash jo, që ta jo, jo, besoj jo, që jo, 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 tash ta ha zemrën, tash të të rrit Zot ta ha zemrën Tash që ta besoj, që ta besoj, Që ta besoj që ti e ke pas seriozisht gjithë këtë. Are mos thoni kështu are rob shqira se nuk ka gocë më të mirë se kjo. Ja unë i njoh gocat e mira që në sy. Me rob shtëpie unë me pa këtë si gocë, me pa këtë si gocë për kokë familjes nuk e qija, po du me qi veç për respekt se është gocë e mirë. Me rob shtëpie. Mo, mo, Tashi, mo, mo. hajt ta pu, hajt ta puqi çik buzën dhe ik. Afro. Jo ballin më ti, buzën, a del si mami në kamerë. Hajde të puth edhe ik. O ti, Milana. Po. Hajde më puth edhe ik. Oj, a do më puthësh ajo? Iko, ciao. Se flasim. Ik, ciao. Hajde tum. O, ça kam për t'i bë kësaj o vlla. Po se takova këtë një gjatë jap dorën këtu, ma jep dorën këtu, nëse se takoj këtë shikoni. Shife këtu. Jo, largo pak andi. Nëse se takoj këtë, më keni çunin ma ropqim në Shqipëri, majni men. A e kjo të fike të të gjithë gjone. Majni men. Po tallni kari. O Alex Bisha! O Kardar! O King! Një sekond, mos ikni që këtu, vetëm një sekond, vetëm një sekond. Ej, o çuna, bëni pak follow, mër burr, bëni çik follow gjithë, follow, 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 follow. Vetëm një sekond, se janë. A, s'keni për të pasi gjë ju që... Po pozitiv, do. Veç për respekt, mër burr, ja. Ku ma gjeni jemi në të shkuj? Nuk e di ku ma gjeni jemi në të shkuj, mi va. Po ku ma kari mu për pidha, o, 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 trilarderi. O triliarderi, ata them emrin nga je. A? Ku jam emri? Jo, jo, jo. A, ma t'ja them nga je. Po çor burr tash po t'jep gojë, po jo. Çka ke më plak çfarë thash? Po, Çka emri? Ej, o çuna dhe goca. Po Floria është mërë burë se më qatë kari me rob shpije për kokë familjes është Flori mërë, për kokë vllajt, kam i vllai, mami, bab, mos i gjetë qa gjallë nëse nuk është Flori. Po e diu që s'besoni se kam qenë varikari se ma rob, kam qenë, edhe tash i jam po me varëse Florini, atëherë kam qenë pa varëse. Edhe pa orë. Po kur të blej Aleksi tash i varëse tjetër, orën tjetër, 25.000, qa kari do thoni? Pa merr të pa. Qa kari do thoni? Qa kari do thoni? O kenar, mos u bëj fëmijë burr. Bog, bog. Hajde ke islamin do të zemër. Përshëndesim atë djalin mas kamere. Përshëndes, përshëndes gjithë, dal pak. Përshëndes krejt motërqimat që thojnë je 1.50 se pishina është 1.70 më rridhe koka jashtë. jo koka kështu se ngjan keq, domethënë Plaje pak kumaraku se po të sha. Pa kum ha kari mu për komaraka, mu me m'paguj lek, gjoni këtu jërë, pjellë ropsha. Po ja them tashi, se boll ju kam sha pa lek, na keni çak karin. Do paguaj. Kush është ai motër qimi tash që do me sha unë, do m'ja qi familjen pjellë, po ju bëj paket, me që jam në ofertë, e me që jam, me që jam në humor të mirë. Kush do me sha unë, do paguj 500 euro, kush do me u sha. Gjoni këtu ere, kara. Po ju jap ofertë, më çani karin se boll ju kam sha pa lek. Kush i mbyll këto komentet? O, Hapi kar. komentet, o. A, i mbyll ky puka, okej, le, o puka, bravo Lali. Gjoni tash i këtuar, kara. Kush do me sha unë, me, me rope, me fise, me motra, e keni 500 euro tek çame. Kush do me bë paket, po ju bëj ofertë 1000 euro, Me çaj, video. çaj, një orë live para dite, një orë live në darkë për 5 ditë rresht. Për 5 ditë rresht. Kush do me u sha me fis, me motër, me rop, me rop nga fisi i gruse, gjithë. Kush do me u sha, keni 1200 euro, 5 ditë një javë, 2 orë para dite, 2 orë mas dite dhe i video post në TikTok. Boll ju kam sha pa lek, na keni çak karin. Me qa unë duhet me pagu o kar. E, po si ka mundësi që të manu i mrena ty sa i shnorë dje, mërë, burr. Ka komërdare. Ai sa ka barku ky qia rop e man ujë në ajër. Po ti djali që e mas kamerës, je shumë i dobët, a? Pra le tallesh me ne snopin. Ha? Ti me ty mas kamerën kam. Je më i bukur se neti? Le ti shnopin. Apo pak vllai. Po, ishte Ergeta. Po mëson noti krejt. Komërdare. Po, s'kena kështu o burr. Çfarë do? Ne i peshqir. Thash vet, po rri aty. Rri se thash vet për 10 minuta. E marru punë. O, shia raf sa ftohtë është kur del nga uji, shia motrën. Si ka mundësi më vlla? Ah. S'kam internet, e vllai? Ke, ke. Ke, mo. Kam, a kam ajo? Ke, ke. Okej. Okej, okej, o. Buk. Po zio im i bukur, ku është zio im kardëri, se s'po e shoh. Ku është zio im kardër? Jo, jo, këto janë syze Cartier, nuk janë të Levias, janë Cartier. Janë Cartiera varikaristash, po hajde më, se 70 euro i kam marrë. Po mos më çani karin për varësën, se unë jam i drejtë, unë them vetë mos më plas kari. Syzet i kam marrë syze varikarista, 70 euro. Kurse varësën, edhe orën, flasim mrapa për këtë muhabet. Rregull. Rregull. Loj o milioner lushes. Po që na keni qa kari një lypsat e TikTokut, më bëri loj njëri, loj tjetër, na vërtet kari. Lypte me ide, o. Na keni rrujt karin. Lypsa, o kar, mos u dëgjoj, o kar, na shef pa bukë o kar. O kar, se më shef Aleksi për tetër e rrot kari. Kar! Nuk më le me lyp më mor kar. O rrot kar, ja për lojë se i ka s'u jam për lojë, rob, s'u jam për muhabet po. Mirë, mirë, po gjatë tash këtu se për atë thirr. Ai kesh, ai. Ne, nesër. Ai shkarkove ato tretin ato. Nes, pastaj do shkarkoj. Nesër nis ato që the. Ma ço, po pra tani, ma ço walletin ti fuzja 500 euro mrena. I ke 1000 dhe lozi vet me kujdes. O milioner lushnjes. O po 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 po, shisi jo var, jo var qafa 20000 euro në qafë. Gjo tash i gjo. Ama më në shi kur rrishim të dy si varikarista, pa lek, pa asnjë gjë, kur kena qenë si varikarsa. A e man men? Ja, po si ndryshoi Edhe jeta. tash si varikarsa jena prapë, veç se njëri është me lek, tjetri pa lek. O kar, po ti, a vem bas që unë kam lek më shumë se ty, o kar. E kari tim ti lek më shumë se unë O tash. kar, unë kam 200.000 euro në bank, o kar, po ti s'di që se s'kam tregu asnjëherë, unë ti pse të tregoj sa lek kam në bank unë, o kar. Pa çne ti me lek, o plak, duket robi që në fytyrë, ai që është në halle është siklet, që si më shkëlqen fytyra, mu qive para 3 ditësh, kam O qenë kar, si po unë u lava në plazh, unë kam 3 ditë pa gjumë, o si shoku. më i shëmtum. I vet, po pa i gjem pëlqen se je i vetmi sheik në botë që pill motre sheik nuk ka, i vetmi sheik me borxhe deri në fyt ti je. Le, o kar, po të herë të poshtit, po si një poshtit, o kar. Ky është sheik me borxhe, sheik, sheik pa kokër leku. Ika vlla, ika. Ika vlla, se ti s'je për lojë, ika se po më presë Hajde, për hajde, po lojë. hapi loj. O çuna mos më gjuni mua masë vërtet Aleksi, për kokë nuk na lë më me lyp, me rob shtëpie. Ha. Ke krenarin çuna- e kasatofonave këtu në stirër, kar. Ti re? E, ku e ke dajën? Po le, da, ka, da, ka, ikam vetëm unë këtu më thash. Sa karu tregove, si se there dajën për Bajram atëherë ti kur thash unë. Po there ti dajën tash më thash, se ther dajën. O f ja, o f. Ka daja. O f. O f. A di çaj thash jem. O f, a di çaj thash. O, kasetafone, inshallah i shet gjithë kasetafonat. Ej, i O, thash po, po. kështu ere, për Bajram, a ke therë në gjë, jo më them, po therë dajën thash. Po këtë se të fala ke nga çunat e domjes vlla, se është njoni këtu nga domja, rob të botë i ka lidh prap njerëzit, zhivën rob. A ngjon o. Ej, ata tregoj me ka jam këtu o kar. Le se, le mos tregoj gjë, se s'dalin nëpër internet ata. Ej. Ha? A që, a që, Çka ka? Se çka ka? Do Ore mbyllë një sekond, po. po. Ej. Pa o o o zero, është. Ore mbyllë një sekond, Gjoj. se a qia të fisin, mbyllë pak. Gjoj sekonde, çka me i shifi është tur me u marr Ore, me. mirë, mirë, A pak. a do tregoj shembull? Veç një gjë. Me me fol, mbyllë pak. Okej, priti mbyll zerin. Gjoj çik këtu, gjoj. Kush është Oscar do të më hakari, kush do të usha? Ja shimo, kush do të usha më? Mbyllë gjë pak këtu me Prit. ku marr. O çuna gjunin e gjor, gjunin e kapele, më na keni lënë pa bukë. po, po, O çuna. Na keni lënë pa O bukë, gjunin e gjor. O çe Ha vaj. Një ka ta mbyll live-in o kumarak. Ik, zemra, hajde. Vdek familja Fal, ka po, vdek. çuna, Ja, hajde. se shifë, shifë në Shqipëri orë. Kur dalësh thush fal. Po s'ke dalë thush më fal, do jem marrë opshimi që ke njohur në Unë? E more vesh. Jo ti e ka, jo, ik ti. Gjon tjerë kumarak, nëse ti s'do dalësh nga këta që do të marrin, do jem marrë opshimi në Shqipëri, po s'tem fal. Ma e mend. Ik atë puth, po vi për pak.